Do t'i kam bërë falimderit që keni pranuar për intervistë. Faleminderit juve për mundësinë që të sqarojmë disa gjëra të pakëndshme që po dalin nga i pari i Preshevës lidhur me donacionin që qeveria e Kosovës e dha për komunën tonë, komunën e Preshevës dhe të Medvegjes. Zoti Arifi ju ka akuzuar për keq përdorim të ndihmave të dërguara nga qeveria e Kosovës. Sipas këtij, me këto të holla keni blerë automjet për policinë e cila është detyrë e Ministrisë së Brendshme dhe ju ka akuzuar se po i përdorni këto të holla për fushat. Çka mendon ju për këto akuza? Po së pari kërkesën e parë, kur ja kam adresu Kryeministrit Kurti për një ndim për komunën e Bujanovësit, kërkesa parë ka qenë për një autoambulancë cila është e domosdoshme për dhënjën e shërbimeve mjekësore, sidomos fshatrave që janë në periferi të qytetit Bujanovësit. Kjo kërkesë ka aprovu dhe ne kemi nisë procedurën për blerjen e një autoambulancë. Nuk di prej nga ideja, zoti Tarifi, homologu tim, se po i blejmë makinë nga këtë donacion policisë, duket se zoti Arifi për shkak të problemeve të shumë të brendshme që kanë brenda subjektit vetë, tash rreth caktimit kandidatit për zgjedhjet parlamentare, po të thonë që me tema nga jashtë të i kaloj situatën dhe rrezikun që kanë brenda. Duket na që nga dita djeshme kemi fillu zyrtarisht tash rifillu fushatën zgjedhore, kjo është një temë e cila po eksploatohet ndoshta për zgjedhje, por edhe zgjedhje që në situata në cilat duhet të ekzistojë një minimum i kodeksit të sjelljes, sidomos të njerëzve cilët janë bartës të funksioneve kryesore publike. Unë u adërgova vendimin e Këshillit Komunal të Komunës Bujanovësit, si ku janë dedikuar ato mjete, ku shipet se Komuna Bujanovësit ka ndarë mjete për blerjen e një autoambulance, një aparati EKG, një spirometri për dispanzerin e mushkënive, disa pajisje të imta për COVID ambulantën Bujanovës, por kemi adresuar edhe çështje si që subvencionimi i biznesit që ka qenë i goditur me masat e gjendjes jashtëzakonshme, subvencionimi i bujqve, paketa me gjana ushqimore, fëmijë me nevojat veçanta, cili me veç gjëja kemi nda mjetet dhe nevojat emergjente të komunës tonë. Unë po dishoj se zoti Arifi, tash dyshimet e mia janë drejtim se zoti Arifi në Luinë Preshevës njihet si afërt me SNS-në Aleksandar Vučićit, dhe po frigoj se ki donacion që ka ardhë drejt për drejt nga qeveria e Kosovës, në këtë vlerë për herë të parë ka shtë madhe, dhe për herë të parë që vinë drejt për drejt në llogaritë komunave, janë, sepse për se vje drejt tash kishtë bloku, po i pengon dikujt dhe po mundohen me nxjerrjen e temave inexistente të ta degradojnë dhe ta kompromitojnë një ndim që është historike për mu që Kosova ka dhënë për komunat e tona. Do më thë për përgënjeshtrani, zotin Arifi, për thoni që nuk kemi blerë vetur për policinë, apo jo? Unë ju lusë, unë e odërgova vendimin e këshillit komunal, u lusë të bashkan gjithni dhe të shkondani në mënyrë që opinioni qartë të shohë se ku janë dedikuar mjete që Komuna Bujanovësit ka marrë nga qeveria e Kosovës. Të njëjtin vendim, ne kemi dërguar dhe Ministrisë Financave në Prishtinë, kam njoftu Kryeministrin Detyr Kurti, kam njoftu personelin e ministrisë, pra nuk ka asgjë që nuk është transparente, gjithçka është transparente dhe kur në moment kur të vi, ne kemi nisë procedurën për blerjen e autoambulancës, kur të vi autoambulanca, do t'i publikojmë edhe fotografitë e saj dhe do të shohin se kryekut ku kanë shku ato mjete. Pra, Komuna Bujanovësit nuk blen me donacion të Kosovës, cilë ndo pajisje për policinë, sepse është detyrë e ministrisë. Autoambulanca është për nevojat e qytetarëve tanë dhe nevojat e sidomos të atyre fshatrave që janë periferit qytetit dhe cilve ndihma shpejt shkon për të dhënë shërbimet mjekësore. Po, autoambulanca nuk është përgjegjësi e Ministrisë së Shëndetësisë Servis? Shtëpia e shëndetit deri në janarin e këtij viti ka qenë themelues ka qenë komuna. Janë komunat në Serbi. Prandaj është edhe përgjegjësia e komunave që të pajisin ato shtëpitë shëndetit në mënyrë që mbrojtja primare të jetë sa më e cilësore për qytetarët e vet. Aktualisht ne nuk mund të presim 20 vjet të ardhshme ato të na jap ndonjë donacion Serbia për me ble, ndërkohë që nevojat e qytetarëve janë emergjente dhe janë të përditshme. Pra, unë frigoj se erat përfrin nga lartë, nga Beogradi, sepse me asë një dinar të vetëm, Beogradi zyrtar nuk i kanë ndihmu komunat e tona për të përballu krizën
në e përballjes me virusin COVID-19. Të vetmet donacione që aktualisht na kanë ardhur nga Beogradi janë disa dorza dhe maska, disa paldorza dhe maska që kanë ardhur që i adresohen gjitha komuneve në Serbi, por as edhe një dinar të vetëm të ndihmës për komunat e tona. Prandaj po frigoj se gjithë kjo po i pengon Beogradit zyrtar dhe po mundohen që në start një nismë të mirë që ka bërë qeveria e Kosovës, ta degradojnë në mënyrë që kjo të ndërpritet. Nuk di cila është ideja dhe arsia e Zotit Arifi që të futet në këtë lojna, dhe cila është ideja dhe arsia ti që të degradojnë një ndihmë historike që ta është të përsëris që vjen nga Kosova për luginin e Preshedës. Si është situata aktuale me pandeminë në komunën tuaj? Ne kemi 4 raste të identifikuara. 3 prej tyre janë shëru tash. Janë persona që për shkak të nevojave që kanë pas shëndetësore, janë infektu në spitalin e Nishit. Gjithë të tre këta kanë qenë në Nish për ndihmë mjekësore, dhe kur janë këthi prej adej, ka marë virusin, sepse Nishi njëhet si një ndër qendrat më të rrezikuara në Serbi. Asë një shqiptar nuk është identifikuar me virus, pra situata është në kontrol dhe gjendja, deri tash në këto momente ne e kemi përballuar mirë. Dhe më thonë, po thoni që qeveria sërbe nuk ju kanë ndihmuar në asnjë mënyrë në lidhje me përballjen me koronavirus. Po këtë shqetësim e keni dërguar në Kosovë, keni kërku ndihmë prej autoritetëve kosovare që me ju dalë krah në këtë situatë. Ne kemi kërku, në kam pas të telefonat drejt për drejt me kryeministrin Detyr Kurti, me profesorin e Ministrisë Financave dhe kjo donacioni që ishte dhe falë bisedave që kemi pas me autoritetet në Kosovë. Ne po presim një donacion të gjajshëm edhe nga Shqipëria. Tu e ditë se edhe ata kanë problemet e veta, patën edhe problemet me tërmetin, por megjithatë mendoj se është një mundësi e mirë që edhe Shqipëria ta ndihmojnë këtë rast edhe komunën e Bojanovcit, edhe të Preshevës, edhe të Medvegjës, që të përballet sa më mirë me problemet ekzistuese. Sepse është shumë qartë që ne nuk po mund të presim një ndihmë të veçantë nga Beogradi dhe këtë nuk do ta bëj. Nëse edhe do të vinë ndonjë ndihmë do të jetë e vonuar. Po, a është e konfirmu me, a keni bisedu me autoritetet në Shqipëri që do t'ju ndihmojnë, apo vetëm po i përkeni si shprej? Kam bisedu, kam dërgu edhe kërkes me shkrim, edhe atje, po do të shokmi, po presmi të japim ko të vendos qeveria që nështë si pas mundësive që i ka të parashok mundësin e ndihmës për luginën e Preshevës. Po, presidenti e thështë, a ju ka telefonu keqë? Me presidentin kemi pas kontakt telefonik në fillim të krizës, në fillim të shpallin gjendjes si e zakonshme në Serbi, është interesu për gjendjen, është ka marrë informacionet, biset tjetër nuk kemi pas në drejtim, thjeshtë presidenti ka shprej interesimin e vend se si po përballohet kriza me virusin COVID-19.